Përshëndetje të ndëruar teleshikues të televizionit Syri HD. Pas një pauze të gjatë, shikues të dashur, ne jemi rikthyer sërish pranë ekranit të juave televizive, që nga sot në shtëpitë juaj do të troket emisioni më i ri në diaspor, pra emisioni blu, një emision që përcjell shumë mysafirë nga ky ambient. Pra zonja dhe zotri, sot unë e kam të ftuar një këngëtar i cili vjen nga Kosova, por në fakt jeton dhe vepron në Zvicër. Me mua pra është këngëtari Bledian Qoti. Mirëmbrëma Bledian, mirë se na erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Si po ndihesh këto momente? Shumë mirë. Shumë atmosferë ngrohtë. Faleminderit. Urojmë që shikuesit tan gjithmonë të kenë atmosferë edhe në shtëpitë atyre që na shikojnë këto momente. Besoj që kena me dalë sot mirë. Do të mundohemi, pa tjetër. Zeshë edhe emisioni e parë dhe ndështë aki komë në pak të hajrit. Inshallah. Në shkanë barë gjithmonë. Kismet. Ndështë ashtu frikë pika me rafski e pak të relaxus. Jo, mirë, shumë. Regull. Emocione di shka ski. Emocione me kohë i reduktojmë tash. Pak rrugë gjatë. Dhe sa jërë dhe këto po? Ashtë koha pak e keqe, por ja vlinë. Besë që kena me dalë mirë, a? Pa tjetër, pa tjetër. A po më tregon pak një biografi të shkurt për jetën tënde, edhe ndoshta unë të njoh si person, po shikuesit tonë kanë qejf me ditë kush është Bledi, nga vjen. Unë jam Bledian Qoti, vim nga Kosova, qyteti i Prizrenit. Jetoj dhe veproj këtu në Zvicër, në qytetin e Cyriut. Ndryshe përshëndes gjithë diasporën edhe shikuesit e këtij televizioni të mrekullueshëm. Ku thatë ju që vini nga Prizreni? A ka ndonjë qytet në Zvicër që a e këmallën e Prizrenit pak ose? Si me vend tonë nuk besoj që ka, po për ndryshe mirë shumë kaloj, me dhe në Zvicër, mundohemi më adaptu si gjithë tjerë. Kur ka qenë hera parë, dhe më thënë, që keni dalë në skenë si këngëtarë? Si fillim me aktivitete rinore në shkollë, mesme dhe më thënë, me këngë, mbrëmje muzikore, ma shumë me dasma, kështu. Si unë dive ku dole për herë të parë në skenë, kishe do një frika, kishe do një emocion pak? Ashtë momentet veçanta, pa përshkushme, ashtë ndjenë shumë e mrekullushme publiko këtë përkra, kështu që nuk e haroja ato momente dhe fazën që kam kalu derin këto ditë. Muzikën, përmi të muzika, trashigon nga familja, po do shta keni vishtë më hobi? Ashtë më shumë se hobi, po kam edhe disa antarët familjes që mirën me muzikë që një kodë gjatë. Nga kush e frëmëzon muzikën? Frëmëzoj nga shumë artistë të ndryshëm, cilët sot janë me bujtë madhe, dhe dhe më thonë. Sa projekte, sa albuma, mund më nga të regu pak, dhe më thonë, dheri ta shikini e këtu në tregë? Kam një album dasmash, dhe kam 4 videoklipe, cilët janë lansu në YouTube dhe për televizionet ndryshme. Keni marrë pjesë në ndonjë televizion tjetër? Tu në Zvicër është hera parë në televizion tuaj, kështu që ju falenderoj, kurse në Kosovë dhe në vendet tjera po. Kush janë bashkëpunëtorët e tutë muzikës, tekstet, dhe më thonë, kush i shkruan? Bashkëpunoj me tekstkruajtës të ndryshëm, posa që ishë nga Kosova, nga Maqedonia, disa me emra mos i cekim për arsye, sepse i njohin gjithë, janë tekstkruajtës mrekullueshëm. Cilët i përshëndes gjithë. Ju thatë që keni konga album me shumë, a keni do një kongë që a keni kushtu vetës, ndoshta për ma përshambull, keni pos do një simpati ose do një dashuri, edhe së një keni arrit atë qëllim, edhe ndoshta për mes kongës... Gjithë këngëtarë... E pakat mërzinat po, malin. Për mes kongës i shprejmë, do më thonë djenja, ndoshta jo personale, po ato që e shkruun të ekskru, si na mundohem e mi interpretu aqë ma mirë, që marrë deri te shikues të ndëgjues në mënyrën që ata kanë pas një të kaluar ose një rast të vetëm personal. Atë kanë do të dojnë e për shabë do një fans ose dikush e më thonë e kiknu për që kjo bashkë për mua dhe... Po, ka shumë rast, e kështu që në shkrujnë edhe komente që për dikon është e pjesë shumë e mirë dhe ati i kalon brejsa dhe ka kalu dhe më thonë një ko që ka kalu një fazë dashuri ose një lëndim. Nuk e di, kështu dhe më thonë, muzika e ka këto. Ku jemi të komentet, ke mordu një komente negative apo pozitive? Ka edhe komente negative, nuk presim dhe më thonë që dhe pozitiv, sepse kritikat janë qëtyn me hecë për para dhe me vepru që është duhet, sepse popullë janë ata që të vlerësën, shikusin. Gjatë komenteve atë ka lëndu dikushin? Që ndështë ta, ku e ki mordu një koment, i kira pishman që i bëhë këngëtar,
domethënë memorien e këtij komenti, memorien e kësaj mesazhit. Jo, nuk besoj që jam lëndu, sepse ata kanë drejt me folë edhe me shkrujt, është mendimi tyre, unë kur kam fillu këtë aspekt, jam bazu në kapacitetin tim, ata që më ka falë dhunti i Zoti, kështu që shpresoj me vazhdu edhe matutje, e përkrajën e gjitha tyre që më përcjellin çdo ditë. Kështu ai këngëtar shumë i kërkuar. Ma shumë e dasma, edhe pse tash është një konkurencë shumë e madhe e këngëtarve, po besoj që se cilë dukë se që po bjeshi veç edhe këngëtar tri po dalin në skenë. Po që ashtu, si do mos kone fundit shumë, po se cilë e ka fazën e vetë edhe menoj që e produkti i vetë del. Qëfa produkti e një? Bio për natyra? Bio, natyrale jo është. Ndë është ta falsët? Jo, ja, falsë, jo, po mënua me originalitet më shumë. Ajtë. Cilët janë sukseset e tua? Mund më nga të regu pak për sukseset e tua? Po, një kongë e parë që e kam bërë, dhe më thonë me tituluar Ama Zemën, e është konga ime e parë dhe në skenë që më ka pëlqy shumë. Ka marë komente shumë pozitive, edhe ajo kongë dhe më thonë këmë sërtu shumë pozitiv, shu që e vlerësoj shumë, pas taj projekte tjera më rrë. A të ka ndonë do njerë dikush i mi t'i këndu kongë? Po, po, edhe unë i këndoj kongë të artistave tjera dhe ata i këndojmë, se jo, janë kongë që tash është koha modernizuar dhe çdo kush mund të më bëj këngë dikujt tjetër, veç me arsye me dal bukur, me dal mirë. Kjo është e gjithë koncepti. Ku jemi të mbrëmjet të dashmat të angjët familjare? Sa e aktive, dhe më thona, për mbrëmje të rinore në përdasma? Jam aktiv ma shumë e dasma në Kosovë, në treva shqiptare për gjithësi, edhe këtu në Zvicër me ndonjë vikend, se jo, shtu dhe më. E i këngëtar i shtrejt? Duke u bazu me çmimet që për i dëgjoj edhe që cilën, nuk besoj që jam këngëtar i shtrejt. Çmim mesatar, shpresoj që me ko edhe vlerat rritën, çmimi, puna e gjitha. Keni marrë pjesë në ndonjë festival dikun? Në për festivale zakonisht në Kosovë, cilat ma shpesh, dhe më thonë, bëhen. Kam marrë pjesë, kam kalu mirë, edhe pse kohën e fundit janë reduktuar shumë këto festivalet për shkak të kyçeve online të njerëzve, dhe unë besoj që kjo puna e internetit pak a shumë i ka largu njerëz nga realiteti i përditshëm, siç janë bënë një kohë koncertet javore me udhtu jashtë vendit, me kolegë ndryshëm, grupe ndryshme, shoqëni artistike që kanë qenë shumë domthon pozitive. Tash ka fillu pak me pasronje kjo aspekt, por shpresoj që përgjithsi ka me vazhdu këtë trend, sepse na shqiptarët ja kemi zakon për me bon atmosferë, me gjithë valle, me kongë, gjitha këtu. A, ju bje shpesh me otu, do më thonë prej Zvicrës në Kosovë, prej Kosovës në Zvicrë, së Maqedoninë në Shqipëri? Po na bjen shpesh, po zakonisht gjatë verës, dhe është lodhje pak, se dasmat janë punë me përkushtim shumë, duhet t'jesh i saktë, me kohë, çdo kush lyp përgjithsinë vetë, edhe besoj që ka pak stres, po është kështu e lloj puna, duhet mu betu për ato që ti e bën për ditë. A të bëdisin këto? Po jo, tash jemi mësu, është punë, si çdo lloj pune. Sa prej në Kosovë në Shqipërinë, sa prej Shqipërinë në Zvicër, sa prej në Zvicrës në Kosovë. Është lodhje, po shqyë prej Zotit jemi shnosh, edhe inshallah vazhdojmë me kanë mirë, ajo është mbi gjitha shëndeti, tjera të banë gjitha. Kemi forcë kur ajo, me mbështetin e gjitha tyre që dojnë. Forca për fuqinë. Ashtu, na vizladroci. Cili vit ka qenë më vit më fat për ty? Atë kujtohet do një vit që ndoshta të ka prit me shku të para jetën tënde ose karjerën tënde me shku? Nuk më me vequ në ai vit, sepse përgjithsi kanë qenë vite pozitive me punë, mjaftë edhe për kushtim, cilë të investoj shumë, deri këtë piku kam arritë. Qka pret këtë vitin 2020? Shpresoj mas pari edhe shumë dashni edhe lumturi për gjithë njërës në kanë botës, posa që është për popullën shqiptarë, cilët janë të mrekullueshëm, gjithë diasporën e përshëndes, cilët në ndjekin, edhe në përkrajnë gjithmonë, ajo është me rëndësi, projekte të reja shpresoj, shëndetin edhe gjitha. Dormi pak edhe pak të projekte tjo, sa po e keni lëndësu një videoklip në dokët? Po, pritë... Në tregun muzikorë? Pres këtë javë, dhe më tha me lëndësu një projekt rritë, cilin e kam gjiru këtu në Zvicër. Një kong është një kong balat, për dashuri për gjitha ta që vujmë, sepse ne jemi popull që thuhet që vujmë ma shumë, ose i ndjejmë ato kongë. Na gjithmonë kena vuj, si në luftë, si në dashni. Po i shola do Zotit tash e mas nuk do të vujmë, o dhe presim ditë mirë për shtetin tonë edhe për gjithë shqiptarët.
ku është bëj videoklip? A mund më nga cek pak për videoklipin, më nga tregua, ndoshta pele sekret për publikun? Për syrin HD. Dhe më thonë, mujna me tregu që është gjiru në Zvicër, në qytetin e Cyrit, më shumë edhe disa pjesë tjera. Kështu që pra ma shumë, presim javën tjetër edhe të metë pak befasi për gjithë shqipur. Sa kohë të ka mora e videoklip ku e keni realizu? Kua ka qenë shumë problem pak. Është kanë ftoft, shi, edhe na kanë ka dalsu procesin e gjirime, ka zgjot bini javë. Me sekuencat të shkurta, do më thonë, sepse s'kemi mujtë me gjiru shumë. Shumë do këtë ishe person që si jatë gjithmonë bere qecë, edhe ku herë dhe këto, pat shi, pak fri. Po, në Zicër është zakoni shi, po ishala e kina komën e marë, bashkë me ti, falim dhe. Ishala. Dë më thonë, kush e ka shkujt këtë tekstin e kësaj konga? Tekstin e ka shkujt Ejub Shabani, një tekst shkurs nga Macedonia, cilin e përshëndes shumë, e veqoj, për tekstet i mrekullueshme. Kurse kongën e ka bo Gjeni, Studio Gjeni në Shkup, cilin edhe përshëndes, inspirimin edhe përkrojen pozitive e ka morë nga shumë njerës, si të mos nga një miki imi ngusht, cilin e përshëndes, Kushtrim Dobrën, cili ka qenë shumë ofër momentet kërë unë kam pas nevoj për një përkroje këtu në Zvicër, e falenderoj shumë. Muzikën e keni pasion, hobi? Pasion edhe hobi mund dhe me thomë, se zakonisht mirë me këtë që nga femiria e kam pas pasion me këndu, në skenë, me njerëz, me komunikim, kemë ka pëlqy shumë, është pjesë që nuk le, asë njëherë mu mërzit, edhe je pozitiv, menoj që është kjo. Për pas muzikës, më në mendoj një aktivitet tjetër, në do shta ndo një punë? Me punë, po, këtu në Zvicër edhe me studime paka shumë. A më në tregu pak shajni të studiu? Po, kam përfundu studimet e psikologjisë në Kosovë atje, mas ne kam vazhdu me disa punë praktike për shkollim, dhe këtu paka shumë punoj. Këtu herdo, kur kam mundësi, pasi që nuk kemi edhe shumë kohë shkaku dhe muzikës, me vikende jemi dzonën zakonisht, pak me dasma, ose në jotim jashtë vendit, kështu që nuk mjafton koha. Ku e ndin vetën ma mirë si këngëtar as si psikolog? Po, psikologjia ka lidhe diçka me artin, edhe gjithata që e kuptojnë fushën e mjekësis e din që ka psikologji të artit, edhe kjo ka lidhe shumë. Çdo person i duhet një psikolog, një këshill, sa të pak për më ndihmon jetë. Si psikolog, çka kishe mendu për mu? Nuk mundesh me vlerësu një njeri nashta ka shpejt, ama si mendim, mendoj që shumë je pozitiv, energjik dhe menon gjithmonë me arrit diçka më lart. Apo vojsh në diçka jo? Me vujt nuk besoj, edhe nëse vinti nuk i ku më morë me to, kështu që probleme kanë me ti. Jeni më përfundim studimeve apo? Po e kam përfundu, tani ma vishë me praktik, edhe atë pjesë gati e kam përfundu. A prite do një praktik të mbani këtu në Zvicër? Nëse mje pëtë mundësia, pëse jo, është vend ku i mundësive. Do t'alini muzikën? Jo, asë njerë, muzikën nuk e lënë asë njerë, sepse këtu e ndi vetën. Se me një pare ma shumë. Nuk është gjithmonë çështja pore, po aty e ndi vetën edhe e bëj punë me qef, si ti moderator ose gjithë ata tjerë që punojnë. Dalmi pak te jeta private, të folmi pak për jetën, se ndoshta pak e shumë veç falëm për muzikën, për karrierën tënde. Tash folmi edhe pak për jetën private. A mund më na tregu çfarë fëmijë ke qenë? Shon kur ikoni vogël. Po, si pas antarëve të familjes, prindve, do më thunë që kam qenë gjithmonë person i qetë, jo problematik, pak në ashtë ahujli, amo ajo do më thunë është. Shëse të mja, kësë jelë dënja probleme në familja jo? Nuk besa jo, asë tërë si më kanë tregu jo, edhe nuk shpesoj që mësë me bo probleme, se zëpse nuk janë të mira. Si është blendi njetën e përdiqme, njetën private? Unë mundona me qenë pozitiv, sa ka mundësi më ndihmu njerëzve, atë sa i kam mundësit e mija parma parësysh me qka. Kështu që jam i qetë person, ma shumë shikoj punët e mija, drejtimin tem edhe ti përkroj njerëzit shumë, sepse çdo ditë takojmë njerëz që kanë nevojë më ndihmu, më përkroj. Kjo është mendoj se është ma e mira. A je person human? A i ndihmon njerëzve? Kur kam mundësi, pse jo. Ja vlen çdo kushi me bo humanizëm. Është vepër ma e mirë që pranohet. Kështu besoj. A jenë, sa njërë një mirë kuzhinën? A i kështu person një mirë në kuzhinë? Problem për kuzhinë, kjo pytje me ndoj se për gjithë meshkut është problem. Shumë pak, po ishë hola mësomi pak, sepse në këtë kohën moderne, burrat po duhet me ditë shumë. Se taj po jetë pa më martu?
Po, koha dhe mund cila jo, veç, isha Allah, në merë, në merë. Si ka dhe pak e këndër të se, ku keni dalë mu taku me dhe një famën, për para i kanë thonë, dim me gatu ose me marru një pasol ose diqka. Po, po. Ta shi vezin të këndër të me shkujtë. Po, po, ta shkoha moderne, qka së ndodhë, qka ndodhë, veç, isha Allah, kemi fatë dhe. Mësohën gjitha, veç me pas vullnet. A, qëfar ushqimet, pëlqejnë ma shumë? Ushqimet bio. Jo, fast food. I kisha lu gjithë tjerë bio ma shumë. Preferoj edhe është ma mirë besoj. A din diçka me maru? Diçka specialitet, jo, po së shimet normale, diçka shpejt kështu, sa mos me metun, për ndryshe, jo. Mi fërku që të një dyvo? Mi fërku edhe ato, nëherë i djegum, nëherë kështu, po mos me metun, me rëndësi, qajo. Me rëndësi është me hongër buk? Me hongër buk, me rëndësi, mos me dalë gjithmonë me ble. Dë më thënë, i fejuari, martuar, beqar, single? Për momentin single. Rite diçka tre? Shpresoj me kohë, se jo. Me ka njeton, Blendi? Për momentin jetoj vetëm, kështu. Qëfar garderobe mba në Blendi, kushton shumë rëndësi garderobës, qmimet? Pa, garderoba është imponume për gjithë këngëtarët, artistat, për arsye se duhet më dohë pak ma ndryshe, mi kushtu rëndësi veshjes, garderobë pak ma serioze, së lakonish me dasma. Për ndryshin qytet jam shumë i thjeshtë, në shpej ose kështu. Nuk kam shumë bezdi me roba. Nuk preferoj. Me pas kompleks. Nuk besoj që është mirë. Cile është ai çmimi më i madh i garderobave që ki ble deri më tani? Nuk ka rëndësi çmimi shumë. Nëse më rrin mirë, bukur e marr. Nëse jo, nuk ka problem hiç. Çmimi nuk ka rëndësi. Sa më thjesht është më bukur, mendoj unë. Ajo është realiteti. A je mendje madh kështu në jetën private? Jo, nuk besoj. Veçse se ftyrë publike. Nuk besoj. Nuk kemi nevojë pse më bë. Është çdo sen që ta ka dhuruar Zoti. Jemi të barabartë me gjithë tjertë. Kështu që nuk besoj që ka ndonjë leverditje më ndër mall me dikon. Nuk ja vlen. Gjithë njerëzit janë të mirë në aspektin që ata e bojnë. Dikush në punën si moderator, dikush në sport, dikush në muzikë, duhet mi vlerësu gjithë njerëzit. Ka ndonjë ndonjëherë thonë se të më ndalë nuk dhe me pi kafe, kështu i pranon? Po, po, qysh jo. Kur kemi kohë, patjetër. Duhet, ata janë që na mojnë neve gjallë. Duhet. Sa je aktive kështu nëpër rrjetet sociale? Duhet me qenë aktiv. Jam aktiv, mundona. O, kur jam i zonë me punë, me kështu nuk kam, po zakonisht gjeko. A i këta njerëzve për gjigje këtë shoku të shkruajnë? Po, pse jo, zakonisht shkrimi për dasma, për mbramje, ka njerëz që janë të shumë të interesun edhe duhet pa tjetër. Mëndohen personal, bilem ju këthi për gjigje. Atëre, shikues të dashur të televizionit Syri HD, ne këtu vetëm e përfunduam pjesën e parë të këtij emisionit, pra do ju lëmë në shoqërim të një pike muzikore nga Blendi, këtu në ambientet e televizionit Syrit HD. Këtë thamë sot i trojë, pse kresh firë t'jetë
më keman, edhe se më prishte ndal, se më kelon të gjan. Ata si, si të marim, ata si më lama dhe t'mi. Ata si, si të min, ata si ishin krenjë të ti. Ata si më lama vetëmi. Pasaj këngë të bukur të dashur miq, pasaj atmosferë cila mbretëron këtu në ambientet e televizionit Syri HD si gjithmonë. Ne para se të fillojmë me pjesën e dytë të këtij emisionit, unë do dua edhe një herë të faleminderoj sponsorët të këtij emisioni, të cilët e mbështesin këtë emision. Pra është uji Klokoti, 100% ujë mineral nga thellësia e tokës së Kosovës, me veti shëruese dhe me veti freskuese, tani edhe në tregun evropian si edhe në atë zvicran. Me certifikat ISO HESAP me tradit 28 vjeçare, uji Klokoti margaritar që mburon nga toka. Nga toka dhe luin nga uji mburon jeta, me pronarë herkem iseni. Nga uji Klokoti shkojmi në Sangal Metal Bau, prodhon këto prodhime nga metali, dyer, dritare, rrethoja të kopshteve, balkona, shkall, fasada qelqisi dhe ofron mirëmbajtje e riparimet të përgjithshme të gjithave llojeve në fushën e konstruksionit të metalve. Sega Metal Bau mendon elegancë dhe siguri për shtëpitë juaj. Sega Metal gjendet në Operjet në kanton Sangalës, ku jemi pret pronari Samet Regjipi, inxhinieri konstruksionit të metalit. Nga SG Metal Bau shkojmë në Mili Bau, ofron këto shërbime nga metali, dyer, gilindera, shkall, dritare, rrethoja, konstruksione të metalta, si dhe reparimin e metalit çelik me një çmim ideal. Me Mili Bau shtëpia juaj është më e siguruar. Mili Bau gjendet në Operjet, kanton Sangalës, me pronarë Miljat Halimi. Nga Metal Bau shkojmi në një restorant i cili gjendet Lui Food, restorant amerikan i cili gjendet në Zvicër, e ka pritur me specialitetet të shkëlqyera të mishrave, llojeve të ndryshme të pastave, pulës, ushqim detesi dhe pica prej druri. Tani më keni në rrethin e juaj restorantin Lui Food, është emër që ka përcjell artista më të famshëm të Hollywoodit dhe shumë mishteri tjerë. Në një kompani shqiptare amerikane, tani edhe në rrethin shqiptaro-zvicran, ku ju mi pret pronari Luan Duraku, restoranti Luin Tu Italiano gjinde në Amersville,
Tërgau me pronare Luan Durako. Edhe një herë nga zemra dhe nga kjo ambient të televizionit Syri HD faleminderoj gjithë sponsorët e tanë. Atëre pas këtyre faleminderimeve Blendian shkojmë në pjesën e dytë pranë rubrikën 35 pyetje. Momentin që unë t'i parashtroj pyetjet, ti dush të përgjigjesh në mënyrë të shkurtë dhe të shpejtë. Je dakord? Shpresojmë që kena më përgjigj ashtu siç duhet. A keni mallkuar dikën me shpirt? Jo, shpresoj se nuk do ta mallkoj. Çka do të thotë për ty të jesh i pasur? Zemrën e mirë, sjellje të mirë, moral të mirë, kjo mendoj që është. Si pas te, kravata të bën zotri apo njeri? Zotri. Si kur tishte dashuria taksi, sa e në ditë kishe i për? Nuk besoj se është taksi, edhe pse shumë pyetje interesante. A prek do të hundën me majë të gjuhës? Nuk e kam provu asë njerë. A ke pa do njerë ondra me syqelë? Ondra me syqelë, si shpesh. Hira e fundit, me kë i ke ngatruar të mbrëmshmet? Me askënd. Thuaj shpejt, kubja me kapak, kubja pa kapak. Kubja me kapak, kubja. Shumë ndeliku më. A kishe falë tratin? Nuk besoj. Me cila nga këta persona kishe nda shtratin për një nat? Me Linda Morina, Kallashin apo Shkëndije Muja? Veç me fatin tim tjetës. Nuk besoj me asë njënë. 24 orët e fundit, me kë i kishe kaluar? Me familjen time. Për kë kishe bë vetvrasje? Për askën. Për kë kishe stopuar kohën? Për njerëz që ja vlen. Ku ndihesh më mirë, në shola apo në tren? Në dyat. Je penduar ndonjëherë pse je bërë këngëtar? Jo, asë një adetës. Me cilin mosh e ke humbur virgjinitetin? Tip, nuk përcaktoj. A të këngacmor do njerë ndo një këngëtar apo këngëtar në Facebook apo në Instagram? Po, ndodhë. Për hatër dashuris, a kësheran hitha në da? Hitha? Në ashta po. Sa e mba numrin e kundrave? 40. Të regoj shkronin e partë të dashuris të nda? Nuk kam në shkronin veçan për moment. Hera fundit për kë keqarë? Do shta për print. Hera fundit kur i ke heqër flok të latë? Asë njëherë. A djenë marën nga fansët kur i takon? Asë njëherë heqë. Cila është shpecia më madhe që vozit makinën? 120. A jeni kokëfort? Jo. A i tutësh të dashurës apo gruas? Ta shofim avo, nuk e di, nuk besoj. Ta është për momentin single, këtë martohesh. Do shta ndrysha. Shpresoj. Bash i urt. Duhet, pa tjetë. A ke ndruar ndo njëherë të ndrash këpucët me ndo një shoqe? Shoqe? Jo. A përsa para kishë ndalë nudo në autoban? Për asë një cëndë. A të bëzdisin nga njerë vetë vitja? Bon, është mund atër. A njerë po. Qëfar kishe dashur të ndryshash tek vetja? Ka shumë sene që kisha ndryshu, po jalon kohës. A të vjenë shpesh i rakon dhe? Po, nëse jenë koncert e kështu si periud gatë, pëse jo. A dhe njerëz jemi, normal. Si pas të e më mirë qenin shok, apo shokun qenë? Qenin shok. Je putër ndë njërë me ndë një vip apo vipe? Sekret. A qëfar je duke menduar këto momente? Qysh me kalu sa ma mirë me misionin tue. A ki nevoj për toalet? Jo, vetë sa e kena përfundu. Mi që të dashur, për ndjekim edhe një kënga Blendi, besoj që jemi duke undar të knaqur me mësafirin ton të cilin e kam tëftuar në studio. Shikues të dashur, të televizionit Syri HD ne i më rikëtojë sërish në studio me mësafirin tim, pra me Blendin Qoti.
A blendi një bëmër shumë interesant. Po bre shumë, gjithë më pysin bëmër, bëmër, po, që ka me bo, kështu. Qëfar thonë një do këtë kë? Gjdo më bëmër e ka një karakteristikë, po këmë bëmër im, dishkat veçan nuk ka, por është imi edhe e blersoj. Njeri e ban emrin edhe më bëmërin. Shikues të dashur, tani si që cekëm edhe në fillim të emisionin, ne tani jemi në rubrikën në tretë, këtë emisionin pra në rubrikën emocionuse. Blindian, ne kena një rubrikë emocionuse. Jena mundu për mesaj në rubrike se do pakëm mësafirve të cilet ne kemi të ftu, mi bë pak surpriza. I pëlqej surprizat, shpresoj të jetë mira. A i kështu në zemër, i lëndum nga njerëzim do njëherë? Nëherë po, pak shumë. A i kështu tipi dhimshëm në zemër? Kogja shumë. Ama nuk është mirë më konë, po natyra njerët, kjo është. Tani lusë regjin si ti jemi gati për surprizët, ti mund është të nga shikoshtu në ekran, edhe të shofëmi se qëfar surpriza stofi, dhe më thonë, kanë sjellë për ty. Je dakord? Pa tjetër, vazhdoj. Deri sa, kjo është një foto më duket, kini qenë të vogël. Po, falem dhe shumë. Qëfar njënë të momenti kërë pove këtë foto? Nostalgji edhe dashuri. Dashuri shumë të madhe për print edhe gjithë tjerve i thamë që familia, print janë gjëja ma shtrejtë, sidomos për njerës që jetojnë në gurbet. Falem dhe shumë pistofi tuj që pas kam e ndu këta, edhe pse nuk e kam besu, ose nuk e di ku ka arë kjo foto, kushdo që u mundu e falem dhe shumë. Ka zojna në fund. Falem dhe shumë. A vazhdojmë me foto tjera? Dris, është një foto e mbesës së ojmë dukët. Po, është mbesa ime parë. Ani vetëm sa e bodojmë dukët. Po, jam bodoj. Edhe është ndjenë shumë e veçantë. E përshëndet shumë mbesën time, e cila për moment është në pushime në Kosovë, e jetonë në Itali. Pushimet e para i pan tash në Kosovë, përshëndet shumë Armelia, vogël, inshallah ka jetë, shëndet, lumturi. Të shëndet dhe na jurojmë nga kjo ambient pra Aurelis. Faleminderit Safi tuaj shumë. Shëndet dhe jetë lumtur. A sa është ndjenja ti shëdoj? Hera parë kur kam taku, kam qenë me vizitu në Itali, edhe e kam kapë në dorë dhe nuk e besojsha që unë jam bodoj. Kjo është, inshallah Zoti e provon çdo kohë me këtë mirësi që e ka fal Allah, është ndjenjë shumë e veçantë. Jam gëzuar shumë. Edhe shpesaj me taku sa ma shpej. Të merë malë një shpesh? Po, dhe mendë se po presë me po. Sa të parim të shtavë që malë dhe për mes fatës? Po, shumë falim dhejt, shumë. Vazhdojmi me foton tjetër. Foto femjerore. Oshë një periudhë. Dhe më thonë, do shta me në vizit, dikon në spital. Garant kam qenë me momin tim, cilin të përshëndes familjen time. Nga këtu, direkt, falim dhe e shumë që gjithmonë janë përkujdes për mu edhe shpesoj që do t'i shpërblemi një kohë kër ata kanë mundësi edhe nevoj mas shumë ti. Shkujmi edhe një dytë foto tjera. Pas ka mundu Safin e uj, falim dhe e të dhe njerë. Êshtë një foto më duket me nënën të ndë? Po, foto... Thonë, nuk ka shumë kohë, është gjatë zbritjes në raportin e Prishtinës nga udhëtimi i Cori Prishtinë. Cilët janë ato momente, po më falë, cilët janë ato fjallë këto momente që kishe dashtë t'ja thosh në mestande, dështa që ndë njerës ke mujtë mi a thonë, këto momente në besë që janë duke ndështa duke në ndjekur. I them që e dua shumë, e përshëndes, veqë ajo më kuptonë mas mirë t'ja dhe si qdo në tjetër e din, djalin e vet ose fëmijën e vet, kështu që i përshëndes shumë gjithë familjen time Kosovë. Kjo foto është me babain tënd? Kjo është foto me babin tim, edhe kjo në raportin e Prishtinës kur kam rri. Ja përshëndes shumë. Pak më duket edhe pingjajshë. Dashka paka shumë thuin që mamit, po babi një person me zemër shumë dhimbshme. Edhe këtu në foto duket që ka dalë shumë i mërzitur, sepse kë zakonisht lotët i ka këtu edhe delë minëherë. Është person që mërzitet shumë shpejt. Blidjane, për pas fotove cilet dhe këtu momenti i transmitun në ekran, na i kemi edhe dy surpriza tjera
për te. Faleminderit shumë. Tani mëna ti dëgjojmë, e pasme edhe një foto na falni. Po, është me motrën time, Albesën, që në të përshëndes me vajzën e saj Armelin në Itali. Ne kena edhe dy surpriza për të cilin na kanë arritur në ambientet e televizionit të Syrit HD. Shumë sherrë Arben. Gjithë ata që nuk e njohin Arbenin, kujdesa. Përndryshe jo, nuk jam qaq i rrezikshëm. Është person pozitiv, përndryshe edhe pse nuk më ka shku mendja. Pas një kontakt të lisede në Facebook. Po. Më thua arge për komplimentet. E për lërsoj. Komplimentet janë për njerës kështu që e avle. Faleminderit. Edhe nga ju. I pranoj. E meriton. Si? E meriton. Tanë duke të regjia është duke e holumtuar surpriza tjera. 15 qëshori ishte dita ma e lumtur e jetës sonë për ty birin. Ku ti erdhe në këtë jetë dhe në dha dhe emrin prindov, për ne ishte lumturia e gjithë botës. Ti a e në të cilin kuptuam definicionin e fjallës lumturi. Ah, sa shpej që shkojnë të vite, tani rritu je bërë i zoti i vetë vetës. Ti e drita e syve të mi. Kur ti u largove në gurbet, nahtësotove zemra tona. Por edhe pse tani e largë me trup, ti e gjithmon afër në zemra tona. Djalim. Këtë letër e shkruajta me forcën e lapsit, por lotët nuk po mundi ti ndali dot. Sepse me ikim tënde ti vedete na i more forcën tonë, gjysmën e jetës. Vitet po ikin, ne po plakem, por ti vazhdo, mos u ndal kur. Sepse suksesi yt na bën edhe të lumtur, shpresojmë që je mirë të shëndosh, dhe nuk je duke u mërzitur, sepse lartësia mes nesh është shumë e ëndë, biri jonë. Ne të duam shumë dhe jemi krenar për ty, që je djali jonë. Më shumë dashuri të puth fort, ty, nëna dhe babaj, blindi jonë. Duke të blendin vetëm filloj pak bilderin latët. Kjo është një letër cilë është të shkruat nga baba jyt. Falemdej shumë. Falemdej shumë. Familjen e përshëndes shumë. Edhe gjithë ju që keni bo këtë mund. Falemdej shumë. është vërtet në djenje pa përshkrushme. Nuk e kam prit këtë. Përshëndes shumë. Gjithë ata që janë mundu me mbefasu me këto edhe juve, faleminderit. Të lotë që dole në kujtja e ditonë. Prindve, pa tjetër që prindve, faleminderit shumë. Që janë mundu me arritë në këtë fazë që unë jam tash, edhe e meritojnë mas shumë të respektin, edhe shpesoj do zotë mi akthuj me të mira gjithmonë. Familia është e shejtë. Shikues të dashur, si që njoftum pra gjendemi këto me mësafirin tonë para tavolinës së dënimit, ose që them kështu kuizi. Kuiz. Po para se të shkojmë me pyetjet apo me lojën, që ne kemi përgatitur për sot, për këtë emision, unë do doja edhe një në emër tim personal dhe në emër të stafit të faleminderoj sponsorët e këtij emisioni, të cilët e mbështesin këtë emision, pra është Mili Bau, i cili gjendet në Obrjet, kanton Sangallës. Me Mili Bau pra ofron këto shërbime nga metali dyer, gilindera, shkallë dritare, rrethoja, konstruksione të metaltas dhe riparim të metalit çelik me një çmim ideal. Me Mili Bau shtëpia juaj është më e siguruar. Mili Bau gjendet në Obrjet, pra në kanton Sangallës, me pronar Milihat Halimi. Nga Metal Bau shkojmë te uji i Klokotit, ja dhe si shifet mbi tavolinën tonë është edhe uji i Klokotit. 100% ujë mineral nga thellësia e tokës së Kosovës, me veti shëruese dhe me veti freskuese. Tani edhe në tregun evropian, si dhe në atë zviceran,
Me certifikat ISHO HESAP me tradit 28 vjeçare, uj klokoti Margarita Qimburon Gatoka, Gatoka del Uji, ga uji Mburonjeta me pronar Hekrem Hiseni. Nga uj klokoti shkojmi në Amir Zvel pra në restorantin të cilin me tani e keni kërkuar ushqim nga Texas, nga shtetet e bashkuar Amerikane dhe s'keni ditë ku të gjeni. Këtë gjë u afro në restoranti Louis Ford me çmim me specialitetet të shkëlqyera, të mishrave, lloje të ndryshme, pasta, pulë, ushqim detisi dhe pica prej druri, tani më keni në rrethin e juaj. Restorant Louis Food është emër që ka përcjell artistat më të famshëm të Hollywoodit dhe shumë mishtyri tjerë. Në kompani shqiptare amerikane tani në rrethin, domethënë një kompani shqiptare amerikane, tani edhe në rrethin shqiptaro-zviceran, ku jemi pret pronari Luan Duraku. Nga ky restorant kalojmi te Sangel Metal Bau, ku që prodhon dyer dritare nga metali, rrethoja të kopshteve, balkona, shkall, fasada qelqi, dhe ofron mirëmbajtje riparime të përgjithshme të gjitha llojeve në fushën e konstruksionit të metalit. Sangal Metal Bau mendon elegancë dhe siguri për shtëpitë juaj. Sangal Metal gjendet në Obrjet, në kantonin e Sangalës, ku jemi pret pronari Samet Regjepi, inxhinier i konstruksionit të metalit. Pra këta shikues të dashur ishin edhe sponsorët e këtij emisioni, të cilët e mbajnë gjallë këtë emision. Atëre blendi pak ndoshta vetëm tra me prit. Ndoshta besoj se nuk je lodh. Jo, s'pak, faleminderit shumë. Blendi, gjendem këtu pra përballë tavolinës së dënimit, kështu e kum qojt me qenëse kena pak dënime këto për ty. Po, fisho. E kemi pas më të pyetje, ti dush përgjigjesh secilës pyetje. Qofse, domethënë, je pyetjen e saktë, je fitues. Qëse nuk e thuat të vërtetën, atëre do ta bësh një denim nga këta. Sa për shikusit e televizionit të blu, një këtu praja është një tim, gjindet. To është lëngu i trangujt, apo që themi kastraveca të ushi. To e në disa thelba qip, prapi keni tim. Kjo është lëngë vaj ulliri. Këtu i keni tim, këtë e ke tasin sekret, ku mundja me ta bë një surprizë. Një surprizë, ok. Po, kjo nuk do tjetë surprizë për me kajtë si pozë, po është pak për me qeshë. Këtu e kemi një limon, du është të hash. Po, po. Këtu e ke prap një temë dhe këtu e ke 2 fligra hudër. Arben. Dhe që ndoshtë aja del. Ta shofim. Në të momenti që e sjellë një kështu gotën, atë e me. Kështu zhvë. Je dakor? Ok. Shkojme me pytjen e parë. Cili prej këtyre objekteve kap distancën më të largët të shikimit? Lupa, dylbit, teleskopi, gjysyket. Teleskopin është ta? Të jeshe saksë më duket ku kështë i shkafë shumë këtejs. Të ka rratë do njerë me lujtë? Pak në shkollë në është ta se përndryshë kështu në jo shumë. HDO është formula kimike për ujin, naftën, pepsin, acid citrik. HDO apo? Po, HDO është formula kimike për nën A, ujin, nën B, naftën, nën C, pepsin, nën D, acidin citrik. Nësë është për ujin, nuk jam i sigurt. Ujin është... E sigurt? A pëndrojnë a pytjen? Ndrojmë nëse ka opcion, po për ujin kisha mendu, edhe pse nuk jam i sigurt. Së është për naftën? Nuk e di. A? Dishka du të në e bërë që tash. Thuje? Për naftën. Tere veqë në hupe mdo këtë së është për ujë. Këllë me thave për për. Ske shi sigur. E ndrove mendin këto momente. A provojna? E provojna. A pesjallë të ata sjallone? Jo ti mami, nështë ki dohen më atë letë edhe pëse zbesoj. Po nuk jam do këta, kështu që... A, u, qka do të vjen? Me pas dërën e letë. Qka do të vjen? Cila për bjën tash, kësoj? E për bëjmë menja? Jo, hëllë, më rëzik me bëllë e jërë, po. Zotë se nuk, okay. E provojnë, a? Oke, okay, e provojnë, më dhe njërë. E ca petë që të? Duke të kushe, si me fatë pak. Mm-hmm. Si duke të ka problem nga... Si duke të është hudra. Po, Arben, këshu maknina se hudra mësë është pak si... Gëtë që këshu? Oke, okay, oke. Okay.
A për shkojmë me ngjarë pak. Probleme ngjarë këtu dur po. Duhet dy apo vënjon? Njën, më rancesh me ngjarë. Se përdori hudhën asnjëherë, po nuk e di edhe. Okej, më përu për shikues që është kaqesën me babësh. Nëse nuk. Gjega, më kaqe pak më shumë ti ai burr. Burri nuk vlerësohet me hudër. Mfalni, faleminderit shumë. Vazhdemi me pyetjen tjetër. Insektet kryen frymarrjen me anë të organeve. Me anën të likurës, nën B, me anë të mushkrive, nën C, me anë të trakave, dhe nën D, me anë të vrezave. Vrezave? Cila është nga këto pyetje e saktë? Përgjigja në është nën A, besoj. E i sigurt ta? Mendoj që po. Pyetja e saktë është nën C, pra me anë të trakave. Trakave, ja. A shkojmë edhe njerë? Dhe me ledzu ma shumë, përshë. Po ti kogja e thave që ki studiu psikologjin? Që, ishë pa në foka, përshë. Pa në foka, prapë me hongër dishka. Se duke të kara limoni pak. Që kjo leftyrën të apo ishë se leje. Okej, e përvojnë e limonin. Gjësta mirë. Êshtë pak një shie e mirë, pa? Shumë. Që me pasë këtë kanë erë dinimi që shto janë? A vazhdojmë? A vazhdojmë, isho Allah së mbjenë mu. A i rave pishman që kjo arda jo? Jo. Pat, vazhdojmë me pytin tjetër. Cila për këtyre kompanive njët me prodhimin e veturave nën A, Belinea, nën B, Philips, nën C, BMW dhe nën D, Genius? BMW. Pytja është sakë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, pra është grupi qelizësh me formë, madhësi dhe funksion të njëjtë formojnë organe nën A, nën B, trup, nën C, inde, nën D, sistem nervor. Shumë për pyetjet e vështira. Nuk e di ka i pas ke gjetë, veç e ka mundësi me ndërru, a kena opcion? Jo, s'kena. S'kena opcion? A, B, C, D. A, të dhe njerë përgjigjet, a banë? Grup qelizësh me formë, madhësi dhe funksion të njëjtë formojnë nën A, organe, nën B, trup, nën C, inde, nën D, sistem nervor. Organe? Cila është pyetja saktë që mendon jo? Organe? Jo. Është pyetja saktë inde. Inde. Do kësa të paskazon të akseratë. Pasmi një temë. Një temë? Qofë mi se cila është e tema. Okej. Tema tjetër është tregoje një batut. Një batut? Pa. Një batut, nuk di shumë batuta, po nuk e... A ti shumë batuta? Po di cëllë me tregoje. Gjështë batuta, di më sotot? Po jo, po batut, dhe më thë me bërë di shka humor, po. Ka ose qenë hasa, tim... hasa dhe hysa, mo nuk e di tani ma shumë. Nuk e di. A di ndo një batut, do një bacolet, di shka, me na tregu pak për shikusit tonë? Bacolet, o, nuk jam shumë i mje në bacoleta. A ban me kënu një këngë, dishka live, dishka veç që mes me ban i batut. Se s'po më kujtohet për momentin, se di, po për momentin nuk po më kujtohet. Tja falme, që shme ndonë jo? Shikust. Jo, ma bëjmë me gastofin me dijet që thoi njo. Qka me ban tjetër? Me këndu një këngë live. Kom më në vesh. Se pas ke djallë, ti me randë, që je martun, më kam thanë, që emrin tim, djallitën, ja pas ke vu, jam martun, e je martun, fati jam, që në kashtum, jam babab, e jem bonam, e gjithë shkam, po nëndam. Përndirë shumë e pytuja. Kene këntuar të izet akserat, ja? A, shumë, sidomos në emisionin tuaj, për herën tjetët do të më përgatit fort. A, kushtove dikun këtë kajka, pa, ja? Ja. Veshë shikuz. Oke, vazhdojme me pytjen tjetër. Pytja është atë është kështu. Ku u zbulua për herë të parë magneti? Nën A, Kin, nën B, në Suedi, nën C, të Turqit e sotëm, dhe nën D, Arabin Saudite.
magneti. Do më thani ku u zbulua për herë të parë magneti? Në Kinë ke opcioni edhe? Në A në Kinë, në B Suedi, në C të Turqit e sotëm, edhe në D Arabinë Saudite. Në ashtë në Kinë, pasi ata gjdo sen zbojnë, zbulojnë, kështu që përmenojnë në Kinë. Se be pugutësh me njerëz në B. Pas, ka që ti pari, do të më... Po tani, po bje shërri vetë vetës. Aja, po bjen, po shka me pa në fakë, kësaj punë e i thujnë. Përgjigje e saktë është të Turqit e sotëm. Së pas në dëgju. Nuk dëgjoj, shumë lojme, shumë muzikë. A përvojmë edhe një, hajnë? Ja, përvojmë. Taksira të jatë sot, paske... Pallë. Edhe dora dishka nuk po ban punë, sot zdishka o po. Zare emociona, ku me di? A, emociona, nuk e di. Duhet me sjellë ndokët, se sa është në mes. A përvojmë ti më spiki fatë? Përvojmë, shto. Ka vi bjen tash? Ape, edhe njerë si le. Edhe petë, okej. Okay. Se shka kujti pak. Ka shku që aty. Që kjo? Pëse ban me hile që të ke. Që të va? Shka është kjo? A jeshtë lëngë i vaj u lirit. Vaj u lirit. Shikust, vaj u lirit. Edhe pse... Shri mira? Shumë e mirë. Si lëngë rasaj. Shkojmë me pyetjen tjetër. AU është shenja elemik e mfalni. AU është shenja elementit kimik për A. Americiumi, B. Aluminin, C. Arin, D. Argentin. AU aluminin. Po, sa është? E pëndrojmë. Ose gjegësh. Jo, jo. AU aluminin. Argenti është arëm, do këtë? Qysh dush? Nuk jam i sigur. Shumë pytit e fështira. Cënë edhe një, dhe më thonë është? Au. Jo, pytja e sakt është cë arin. Au, mundësi. E si edhe një.